Mirë, tani do të flasim për kategorinë e parë, më konkretisht për skuadrën e Dinamos, e cila po avanson drejt rikthimit në sallonet e mëdha të futbollit shqiptar. Për të folur më tepër për këtë ndeshje të radhës të Dinamos, e cila luan në transfert për ballë lushnjës, do të zhvillojmë një intervistë me futbollistin Patrik Bardhi. Patrik, përshëndetje. Përshëndetje. Vjen një ndeshje e rëndësishme për skuadrën tuaj, luani transfert si Lushnja e cila po rritet në klasifikim dhe kërkon të qëndroj në kategorinë e parë. Nga ana tjetër ju doni promovimin në Super League. Si është atmosfera në ekip dhe si po përgatitet ky takim? Atmosfera në ekip është shumë e mirë. Ne dim që transferta e Lushnjës do të jetë një ndeshje, na bëhet një ndeshje e vështirë, sepse Lushnja i duen pikët për qëndruar në kategorinë e parë. Kurse ne do të shkojmë me objektivin e vetëm për të siguruar fitoren që na duhet që të na ngjisin në elitë. Kjo ndeshje po përgatitet, besoj në maksimum, jo vetëm nga trajneri, por dhe gjithë lojtarët e kanë marrë shumë seriozisht këtë javë, sepse dim që jemi një fitore larg objektivit të madh që kemi pasur që në fillim kampionatit. Duke ditur edhe rëndësinë që ka kjo ndeshje, çfarë komunikimi keni pasur me presidentin, ka vendosur ndonjë premio, çfarë mund na zbulosh diçka më tepër? Për këtë nuk di gjë akoma, deri tani nuk na është thënë gjë, nuk besoj se duhet ketë, edhe nuk besoj se do ketë premio sepse nuk ka nevojë për premio kjo ndeshje. Dinamo duhet ta fitojë këtë ndeshje dhe duhet të jetë aty ku e meriton të jetë në Super League. Jeni rikthyer kompetitiv me trajnerin Dritan Mehmeti, i cili po bën një punë të mirë tek skuadra e Dinamos, e cila synon të ngjitet në Super League. Megjithatë, dua të shohim pak edhe të gjitha ndeshjet e javës së 24 të kategorisë së parë, të cilat do të zhvillohen në këtë fundjavë. Për t'i komentuar shkurtimisht mendimin e regjisë, fillimisht Lushnja Dinamo është takimi i parë, ndërkohë kemi Luzi Tërbuni, Lushnja Dinamo, Besa Oriku, Turbina Skënderbeu, Korabi Burreli, Flamurtari Tomori dhe Apolonia Beslidhja. Kundërshtarët tuaj direkt Skënderbeu dhe Flamurtari kanë dy ndeshje delikate. Si e shikon garën ishte me tre korsi në fakt në fazën e fundit, megjithatë duket sikur është ngushtuar në dy. Skënderbeu i cili kryeson kampionatin dhe ju Dinamo. Është ngushtuar në dy, po ne kemi objektiv që dalim vend parë. Ne duam gjithemi në Super League si vend parë dhe jo si vend i dytë. Mendoj se Skënderbeu ka një transfer të vështirë, duke pas parasysh që kemi luetur dhe vetë në atë fushë, edhe ishte një terreni vështirë dhe një ambient i vështirë për të shprejur ashtu si duhet në fushë. Skënderbeu besoj se ka pak vështirë këtë javë dhe besoj se një fitore jona do në nxitet në vend parë dhe atë gjë për të nëmë bëjmë, të ruajmë vendin e parë dhe në fundë dhe gjithemi Super League si vend i parë. Patrik, ke qenë protagonist në ndeshjen e fundit, të kishte munguar shumë goli. Je çliruar, çfarë emocioni ishte që të shinosh pas një periudhe të gjatë? Më kishte munguar shumë goli, më kishte munguar dhe shumë fusha, sepse ka qenë një sezon shumë i vështirë për mua, edhe në aspektin psikologjik, duke pasur parasysh që shumë dëmtime edhe nuk e kam ndihmuar ekipin aq sa pretendoja që ta ndihmoja. Më vjen mirë që shënova. Emocionet ishin normal, shumë të mëdhaja që fitonin një ndeshje me anë të golit tim mbas gjitha këtyre gjërave dhe vështirësive që kam kaluar me dëmtimin, kështu që jam shumë i lumtur për golin dhe për fitoren, akoma më i lumtur për fitoren që i dhash ekipit, sepse me vërtetë ishte një fitore e rëndësishme. Sa vështirë është për një futbollist që ta kaloj pjesën më të madhe të sezonit të dëmtuar? Ju jeni aktivizuar në 12 ndeshje, por vetëm 6 si titular, vetëm një nga këto keni luajtur me minutazh të plot, pra 90 minuta. Dëmtime duket sikur ka qenë një makt i keq për ju në këtë fushat. Çfarë mendon në ato momente kur nuk jeni gjendje të ndihmosh ekipin? Si ndihesh? Për një futbollist, për gjithë, jo vetëm për mua, besoj që pjesa më e vështirë është dëmtimi. Aq më tepër që ka qenë një dëmtim i cili më ka ndjekur për goxha kohë, u bë gati një vit që kam njëjtin problem, po tani shpresoj që kam kaluar edhe nuk dua të rikthej më ta flas më se në vërtetë më shtyr në një makt dhe ka qenë një periudhë shumë e vështirë për mua. Pastaj për sa i përket faktit që nuk e ndihmon ekipin aq sa do, është normal dhëmb se do t'jesh në fush aty me shokët, t'i ndihmosh,
luash për ekipin, luash për panelën edhe sakrifikosh. Absolutisht, duke parë edhe garën që zhvilluar në këtë sezon kategorinë e parë, ka pasur më tepër vëmendje edhe nga mediat. Çfarë do thot për ju futbollistët, i ka dhënë një impuls më tepër si e keni keni parë gjithë sezon të kategorisë së parë? Besoj se ka qenë një sezon i mirë, ndryshe nga vitet e tjera, besoj se ka qenë shumë i luftuar, edhe prandaj besoj se edhe tërheqja mediatike ka qenë për këtë arsye, sepse kampionati ka qenë i fortë, kanë qenë tre skuadra që jemi mësuar që i kemi parë në elitë për shumë kohë, edhe prandaj mendoj që mediat janë tërhequr edhe nga kategoria e parë këtë vit, sepse Superliga e dim që ka më shumë syje gjitha, po edhe kategoria e parë këtë vit ka qenë një kampionat i fortë, një kampionat i vështirë. Edhe unë shpresoj që t'ia dalim edhe Dinamo të jetë Superligë vitin tjetër. Dukeni në rrugë të mbarë, megjithatë të pyes pak për formën personale, je rikthyer në më të mirën tënde, si ndihesh tani dhe çfarë qëllimi i ke vendosur vetes? Mund të them vetëm që jam rikthyer në më të mirën time, normal që nuk jam rikthyer akoma. Unë e njoh veten, e njoh potencialin tim, edhe shumë njerëz që më kanë pa duke lujt, që më kanë pa, e din shumë mirë se çfarë të bëj kur jam në fushë në maksimumin e potencialit tim. Nuk besoj se jam aty ku duhet. Ka qenë një vit shumë i vështirë, thjesht tani shpresoj që kjo gjë që kam pasur mos të më rikthehet më. Vitin tjetër të jetë një vit i suksesshëm, jo vetëm personal, po edhe për Dinamon, edhe do shohim pastaj se si do shkojnë gjërat, por si fillim duhet jemi në Superligë. Të bëj një kampionat të mirë vitin tjetër, të ndihmoj skuadrën të arrij disa objektiva. Edhe do shohim nga aty pastaj. E qartë, mirë, Patrik, përveç futbollit, çfarë hobi ke tjetër? Si e kalon kohën e lirë? Hobi tjetër. Me thënë drejtën nuk është se merrem me një gjë tjetër, thjesht jashtë futbollit, palestra është ajo që besoj jo vetëm unë, po shumica e futbollistëve e kanë. Edhe kjo, palestra, mbas palestre, ndeshje Champions me shokët, këto gjërat. Sërish prapë tek futbolli, jo, nuk largohesh dot nga futbolli. Jo. Unë shoh se në një sport tjetër, voleybol, basketbol, është kjo faza finale në kampionat dhe janë interesante. Në fakt po, basketbollin po e ndiqja pak mbrëm se kam një shok aty, Julian Shahinin. Edhe luan në Bestligën, edhe këtë vit janë një ekip me vërtet i fortë, edhe isha mbrëm duke i parë. Edhe më kanë pëlqyer shumë si ekip, mbasi mundën Tiranën me gati 20 pikë avantazh, kështu që që ngjë formuar mirë se pikërisht patën një fitore të madhe djemtë e Bestlidhjes mbrëm kundër Tiranës. Kam qenë duke e patë se kam shokun aty edhe prandaj. Po, në stadium kështu shikoni edhe ndeshje tjera, edhe shok që mund të kesh kundërshtar gjatë kampionatit, por në momentin që je pushim me Dinamon, çfarë ndeshje shikon me këmbën shumë tifo? Edhe në futboll, por ndoshta edhe në sporte të tjera. Në momentin që jam pushim me Dinamon, shohim Champions League, nuk shohim kundërshtarët. Po, tani e kundërshtarët i shikon se i studioni pak, mëson portierët, mbrojtës si ti driblosh, çfarë të bësh më mirë. Pak, më shumë fokusohemi te vetja jone, dim se unë di që trajneri Mehmeti është i fiksuar edhe pas taktikave, ju bën analiza, ju shoh ja çfarë bën kundërshtari, çfarë duhet bëjmë ne më mirë për ta shmangur, apo i mbani sekret, nuk i tregon. Është puna e tij ajo që bën. Ne e respektojmë edhe e vlerësojmë çdo kundërshtar që kemi përballë, e shohim ai sa duhet, po prapë, e them edhe një herë që potencialin që kemi në si skuadrë, nuk besoj se kanë skuadrët e tjera edhe këtu duhet tregojmë. Edhe këto ndeshje që kanë mbetur. Mirë, Patrik, kishte kënaqësi të kemi në Sport Magazin, të uroj suksese në takimet e radhës me skuadrën e Dinamos. Faleminderit dhe ju, faleminderit.